Imani është jeta. Të palumturit me kuptimin e vërtet të palumturisë janë ata që kanë bankrotuar nga depot e imanit dhe nga ekuilibri i bindjes. Prandaj të tillët gjithmonë i shoqëron e keqja, zemrimi dhe ndihen të pavlerë. E kush ja kthen shpinën udhëzimit tim, do të ketë jetë të vështirë. S'ka gjë që e gëzon shpirtin, që e edukon dhe e pasuron atë, që e bën në hare, dhe s'ka gjë tjetër që ja largon shqetësimet, pikëllimet dhe brengosjet përpos besimit në ekzistencën e Zotit të botrave. Ndaj, ta dish vëlla dhe motër, se nuk e gjen dot lumturi në këtë jetë nëse s'ke besim. E vetmja rrugë ateistëve, nëse zbinden në besimin e vërtet, është vetë vrasja. Ata mbysin veten që të shporen e të zhduken nga prangat e hekurta të këtij burgu të zi. Asa e mërzitshme është jeta pa besim. Të bën të vrasësh veten. Asa mallkimi gjatë është ky që zbret nga dal, mbi ata që në tokë jetojnë jashtë programit të Zotit të madhëruar. Ne i rrotullojmë zemrat dhe të parët e tyre, larg besimit, ashtu si kundër se besuan atë, Kuranin, për herë të parë, dhe i lëm të bredhin të butuar në mashtrimin e tyre. Erdi koha, kur e gjithë bota njerëzore të bindet dhe të besoi, të vërtetën e pamohuar, deshën apo zdeshën të pranojnë, ata e din, në brendësinë e tyre, se Zoti është një, i vetëm, dhe përveç ti, tjetër s'ka. Pasi kalon një kohë shumë e gjatë, truri njeriu të erdi në përfundimin, se idhujt janë kotësira, se ateistët nuk do ta përfitojnë mëshirën e Zotit në botën tjetër, se të devijuarit janë ata që mbjellin gënjeshtra të kulluara, dhe se të dërguarit qenë besnik ndaj misionit të tyre. Mbi zotrimin e Zotit mbi gjithësinë, s'duhet ta mohoj kush. Ai është i madhëruar. Në dorën e fuqisë së tij është i tërë sundimi, dhe ai ka fuqi mbi çdo send. Pra, nga besimi që ke, varet fuqia dhe dobësia jote, lumturia, qetësimi dhe siguria e shpirtit tënd. Kush bën vepër të mirë, qoftë mashkull ose femër, e duke qenë besimtar ose besimtare, ne do t'i japim atij ose asaj një jetë të mirë në këtë botë e në botën tjetër. Do u japim shpërblimin më të mirë për veprat e tyre. Pra, këta kanë jetë të lumtur pa brenga dhe shqetësime, se në zemrat e tyre fle besimi i pastër, dashuria për Krijuesin rrie gjallë nëpër damarët e tyre, dhe duke depërtuar rrjetshëm pastron ndërgjegjen nga gjëmbat e mendimeve të kota që mund t'ju shfaqen. Qëndrojnë gjakftot për para rasteve dhe ndodhirave. Ata shumë të qetë i presin caktimet e Zotit, dhe vendimin e tij e kanë shumë absurd ta kundërshtojnë. Këta janë kështu, nga që qenë të kënaqur që Allahu të jetë Zoti i tyre, Islami, feja e tyre dhe Muhamedi, lajmëtar dhe i dërguari i tyre.